Privim besën për shpëtim, prej lufteve qa i largësh të burën, nuk frikohet, por vdes, por vdes si një dëshmor. Rënjës së 18 dëshmorëve të fshatit Shkuz, sillet e fshatit janë qistë. Fillimisht ju kisha lutur që në nderim të gjithë të rënëve për lirinë e Kosovës të mbajmë një minutë heshtje. Lavdi ju qoftë! Salih Selman Bytyqin, 23 vjeç, ish pjestar i ushtrisë së qlirimtare të Kosovës. Hysen Rifat Sopaj, 28 vjeç, po ashtu ish pjestar i ushtrisë qlirimtare të Kosovës. Malic Mehmet Sopaj, 30 vjeç, ish pjestar i ushtrisë qlirimtare të Kosovës. Enver Milazim Bytyqi, vjeç 17, kujtim Ibrahim Bytyqi, vjeç 17, vetëm këta kanë një datë tjetër të rënjes, pra më 26 shtator të vitit 1998. Alush Liman Bytyqi, vjeç 82, Abdullah Uk Bytyqi, vjeç 82, Ibish Is Bytyqi, vjeç 56, Hamit Met Bytyqi, vjeç 55, Hatmane Haki Bytyqi, vjeç 80, Bademe Haki Bytyqi, vjeç 50, Recep Hamez Sopaj, vjeç 65, Hanife Recep Sopaj, vjeç 59, Hasan Aslan Sopaj, vjeç 18, Malush Ahmet Sopaj, vjeç 15, Islam Tahir Sopaj, vjeç 79, Arif Tahir Sopaj, vjeç 70, dhe Mustaf Lam Krasnici, vjeç 64. Pra, këta ishin vrarë dhe masakruar kryesisht me datët 1, 2 dhe 3 prill të vitit të kaluar. Lini të qetë, se në gjakun tuaj do të shumëzohen pranverat e pavdekshme. E zogjt do ndërtojnë qerë dhe plisave tuaj të tretur. Ju dhatë gjërat më të shtrejta për të ngritur tempuj prej gjaku, që djelit të mos rënohet, që toka të mos digjet. Ju mbollë dashurinë e jetës në rënje të luleve dhe me eshtra shkruat biografinë e dritës. Irti të shpërthej bardësia, që liri të ketë me bëllëk, që të shtrohet buka pa frikë në swahi e gjumi përjetëshëm, sepse s'deshët e jetonit të vdekur në jetë. Pa dashuri, ju s'keni pse të ankoheni, gjërat më të shtrajta i dhatë për Kosovën. Dhe dashuri... Të ushtrisë lirimtare të Kosovës, falë që ndresës e popullit ton, falë edhe miqve, ata qenë të cilët na dihmuan dhe na lanë për sëri në këto troje. Edhe gjyshi, edhe babaj, tregonte, por unë nuk besoja. Më thoshin, shiko biro, a e shë këtë qjellë brez pras brezi mbulon të tymi. As unë gjyshi ytë, as babaj ytë, nuk e pom djelin as një herë. Nuk e pom lindjen as një herë, as perëndimin e ti. Kur donte të hiqej tymi parë, e mbulon të i dyti. E kështu vazhdoj deri të kun, edhe unë e pash, e tani me vete e thash, ndjes pashin të paret e mi, por unë isha i humbur, tani u zgjova, kur hapa sytë pash qjellin të flakruar. Ishte ersua koha, ulurinin bishat në malin e qytet, në rrugën e fshat. Ajo nuk ishte bishë një muajshe, por ishte bishë shekullore. Ajo piu gjak shekuj me radhë, por nuk ju shua etja kur. Asaj duhe gjaku edhe sot, ajo si fantazm valvitej, herandej e herkëndej, her në drenic e her në pashtrik. E malkuar qoftë ajo ditë, e 26 shtatorit të vitit 1998. Kur djem tanë, e në verin e kujtimin, pa u përshëndetur me nan e me babë, me motra e vlazni, e morën rrugën e lirisë. Lam të mirë i than fshati dashur, se ne po shkojmë të të sjellim lirinë.
E pa besë ajo dit i shkon e në pashtrik, ata në prit, nga qetnikët serboslav ran. Rrugë largët për ne ishte liria, i mave i vogull ishte dalën në përfushën e përmale, e kërkonin lirin, e thirrin se fëmija nanën. Armiku serboslav këtë e dinte mirë, prandaj u tërbua e zuri rrugët, zuri malet, dogji shtëpit, dogji edhe dheun. Recep Homa Sopa 65 vjeç, në vendin e quajtur Qaf të Hurë dhe Haxholit. Pastaj Islam Tahir Sopaj 78 vjeç, e Arif Tahir Sopaj 69 vjeç dhe Mustaf Bajram Krasniqi 63 vjeç, në orat përballë fshatit Janqist. Me 2 prill vritet edhe masakrohet nga 16 paramilitar dhe bashortja Recepit Hanif e Sherif Sopaj 59 vjeç, e cila në momentet tragjike, kur po i dilte ende tym fshatit, nga shtëpit e boshatisura kishte dalur të baktia në kulm të hidhrimit, tu mos ditë se ku ishin antarët e tjerë të familjes. Ajo masakruat barbaresht në vendin e quajtur Bregje, karshi fshatit Janqist. Për sëri data 1 prill, vritën e masakruhon edhe Alosh Limon Bityqi 81 vjeç, Avdullah Uk Bityqi 81 vjeç në vendin e quajtur Dardha e Sefës, Hamit Met Bityqi 56 vjeç, ishte me tmeta fizike dhe nuk mundi të largohej nga shtëpia, paramilitarët e masakruan në një formë të papar kur asnjëherë. Maliç Mehmet Sopaj 30 vjeç dhe Hysen Rifat Sopaj 28 vjeç, bashkë me kushrit Hasan Aslan Sopaj 19. Ata njëherë i thanë jo, toka ishte tharë nga etja, ajo lypë të gjak, kush? Për rëndë njerëzve të cilët s'dinin ku të shkonin, ju bëni të rojën e fshat e në mal, ju e mbajt amanetin e tokës nën. Kur thoshte, mos më lini vetëm biro, ju ullet në gjonjë dhe pothët për herë të fundit. Të nderuar ju pjesëmarrës në këtë tubim përkujtimor, jemi të buar këtu sot që të përkujtojmë dëshmorët Sali Bityqin, për të përkujtuar trimrin, sakrificën dhe qëndresën e këtyre dëshmorëve që dhanë jetën për lirinë e Kosovës. Ju dëshmorë të nderuar nuk deshet të jetoni në robri, andaj rrokat armët dhe ju bashkangjitet radhëve të ushtrisë trimtare të Kosovës. Këta ranë në shërbim të atdheut, në udhë të lirisë dhe në pranverën e përgjashme të vitit e kaluar ratë pa e shjuar aromën e shumë pritur të lirisë e që amaneti juaj po bëhet realitet për ditë e më tepër. Ju familjit e nderuara gjeni ngushëllim, sepse gjaku i bijve tuaj na solli lirinë e Kosovës të pritur me shekuj. Ushtria Shlirimtare Kosovës e tani trupa mbrojtjes e Kosovës me pietet do t'i kujtoj gjithherë dëshmorët e kombit, sepse gjaku i tyre na obligon që këtë kur mos të harrohen, që këta kur mos të harrohen. Dhe gjaku i tyre dhe i dëshmorëve tjerë të lirisë le të jetë flakadan i ndezur për herë në rrugën tonë drejt pavarësisë dhe le të shërbej për bashkimin e shqiptarve rreth idealit ton kombëtar. I lehtë ju qoftë dheu i Kosovës. Lavdi të gjithë dëshmorëve të kombit. U bën një vit, kur për herë të fundit u përshëndetëm me të dashurit tanë dhe u ndam për gjithmonë. Një vit lotë, dhembje e piklim, se kriminelet u vërsulin si bishat e tërbura mbi shqiptarët e pambrojtur, duke vrarë, prerë, e djegur gjithë shka shqiptare. Barbarët vranë më të dashërit tanë, vranë babalarët tanë, vranë nëna tonë, vranë vlezërit e motra tonë, vranë fëmijët tanë. Duart dhe mendje e kriminelve në kërsej asgjë, a e donë të shfaros të gjithë shka mbi tokën shqiptare. Ne e shihnim vdekin që silej mbi koka tonë, por shpresa se armja do të jetë jone ishin të mëdha, e syt i drejtonin të ushtarët tonë
dhe natoja e cila spëshon të se vepruari. Mjerisht, kriminelet ne ndajnë nga jeta më të dashërit. Aja dorë vrastare vrau edhe prindrit e shokut ton të cilit nuk deshtën talent të tokës të stërgjëshore të vetme. E gjaku i tyre rodhin në damaret të tokës për të ushqyer lulet e reja që të të qelin në Kosovën e lirë. Ne, me piklim dhe respekt, do t'i kujtojmë çdo herë të gjithë ata që derdhën gjakun për Kosovën dhe tokat shqiptare. Të nderuar familjet e dëshmorëve, të nderuar vllazër dhe motra, e përshëndes këtë tubim madhështor edhe këshillin organizativ që e ka organizuar. Do t'ju them një dy tre fjalë për ushtrinë shlirimtare të Kosovës. Ushtria shlirimtare e Kosovës lindi prej gjirit poplit, prej nanve dhe motra tona. Lindi morrit edhe me jetu, edhe do t'jeton. Njësiti shkozës ju ka bashkan gjithë prej ditve të para, ushtri shlirimtare të Kosovës, edhe ka kryer aksione herëhershme, pa ndërprerje. Po në këtë fshat, në Shkozë, kur u bë ofanziva rreth e përqark, këtu gjetën vend dhe antarët e shtabit përgjithshëm prap ta bojnë riorganizimin përsëri. Ky fshat ka majtë të plagosun, ka parcial të plagosun, ka në ra për të plagosun në përprita, do manë, mjep të rush sa më draq, mirë po për fat mirë, nuk kanë pas humbje dhe i kanë përcjell për të kufinit për të shëru në Shqipëri. Or fshat i nderum, or fshat që ka dhanë kontribut, gjithë me këtë rrethin, lavdi u qoftë dëshmorëve dhe gjithë të rënve. Edhe ne lirin do të gëzojmë, se kjo është e drejta jonë. Prandaj, pa hezitim, me guxim e me një qëndrim, të dalim njëherë para botës me akt të kryer. Kjo është puna jonë më e vyer. Të mos luajmë më me vetë vetën, jetën, ardhmërinë. Ta duam si që duhet njëri tjetri vetë vetën. Sa s'nja vërbuan të dytë, bota të mos bëj me mene që di, sepse jemi popull më i lashtë në këtë botë mrekullisë. E mori pushkën për të mbrojtur pragun e shtëpisë. E mori pushkën me dorë, me zemur, dhe kur syris ju ka trembë, nga vdekja kur së frigove, po me të shirë të zjartë për lirinë e Kosovës luftove. Për të çliruar Kosovën në nën tonë më të dashur, për t'ja hekur prangat një herë për gjithmonë, për t'ja këputur zinxhirt, për t'ja kthyer lotët nga fytyra, për t'ja hekur askëter që mbuloj Kosovën skaj më skaj, për t'ja kthyer buzëqeshjen fëmijëve dhe për t'ja kthyer diellin e Kosovës që ta rrëzojnë rrezet e lirisë. Po këto lule po qëndërrisin varrin tënd dhe këto lëlëzojnë mbi ty, por Kosova do t'ju mbaj për herë të mbështjellur me flamur në gjij. Janë lotët e nënës, vajtim për djalin, çdo erë që fryn, na duket se zërin të na sjell. Tre prilli që këtu afrohet, trimria jote na përkujtohet, malit trimi jonë, gjithmonë të kujtojmë, me ne do të jesh në çdo hap ku jetojmë. Kujtojmë veshtrimin tënë që plokshtua, u lose kërkuari, sy të zmaluan, u të mërnitën për liri, kujtojmë Kosova, shkruan çdo fëmijë. Në zemra tona gjithmonë do të qëndroni. Ti e deshte shumë lirin, në luft u linde, në luft u rrite, në luft jetove, dhe po kjo jetën ta mori. Lirin e deshte pa mas, për këtë kërën dëshmor, gjaku yt o plis bardh, lirin e ngjallin mbi këtë tokë. Nxitove të hysh në histori, së bashku me shumë shokët e miq, ti që terrin e largove, dhe na i solle rrezët e liris. Tri vite ishe rob lufte, në atë të shkret Gjermani, tri vite nëna dhe gruaja juaj, jeton me lot në sy. Mi plagosën pranverat, zogjt në qijen nga fluturonin, gëzimet e mija mi shuan, e vetëm pse isha shqiptar. Atë dit lotonte edhe qielli, kur ne udhëtonim për Shqipëri.
Gjithnjë me kokë mbrapa shikonim se mos po ecje edhe ti. Por ne kishim gabuar se ti zdeshit të lëshosh shtëpin, por që ndrove në malet tona ku të vranë dhe të masakruan. Na dhimë se është vetëm për një gjë, pse edhe ti se shijove lirin. Në dhënë e Kosovës lirë, lavdi. Ti zog i bardh, shekull, o shekull i atomit, heut shitov të zana. Të lindim, a të mos lindim, protestojnë nënat shtatë zana. Protestojnë edhe foshnjët në barkun e tyre ende pa lindur. Qëpa i kemi ne, o qëpa i kemi ne, për botën e juaj të hidhur. Përse na shkrumboni blerimin ende pa lindur. Përse fushat na i mbilni me SS 20 dhe me përshingën një e dy. Përse unë njerës, përse? Kushtuar Abdullah Bytyqit, një vjesh do të thot edhe Arben Bytyqit. Me gjak të mbuloj, ty jo adi dashur, ku nuk do të harroj. Gjithmin tim, zvdeshen për jo në gjoll. Ata rojnë me ne, por si malet tona, gjogjojimi mjerë, të kujtojmë për herë. Ne mbetëm pa ty, po ti zvdeshe kur. Mas më mi e qesëm rrethit. Po. Vez. Po,
Ik zet het. Ja, det är så.
Thank you.